Am pranohet namazin nëse qaj, se jam ofenduar nga burri, dhe lutëm që Allahu të auzaj ata. E shifni të gjithë ju, vëllezër dhe motra, se çfarë gratë të ndershme, gratë mira, gratë të edukuara, ka ky vend. Elhamdulillah, elhamdulillah. Kurse ju burra, keni kujdes, mos e bini punën që një vajzë dikuj që ka arnë shpinë tanë me jetu, mu detyru me derdhë lëtë, në sejtë dhe namaz, nga mërzia dhe stresi apo dhunat cilën ja kryon ti. Mas e vallahi, është për gjënave shumë të rrezikshme që mund më të kthy, estagfirullah dhe ty. Pra kjo motër nuk lutët, Zoti më ia thuaj qafën burrit, po lutët me udhëzu. Shikoni çfarë grua fisnike, grua besnike, edhe grua e ndershme, edhe sjellshme me bashortin e vet. Edhe na lutemi për këtë bashort që Allahu ta udhëzoj, ta respektoj edhe t'ja di vlerën kësaj grua të cilën e ka. Kurse ju motra bëhuni edhe mani shamull gjitha prej kësaj motre. Edhe kurse juve burrat të gjithëve, ju drejtohem, keni kujdes me bashortet e juja, sa jo kalon familje ka artë të, mos lejo që të bjerë në seç dhe loti i saj nga mërzia që ja kryon ti. E ty motër Zotit forcoft, bën dua se vallahi Zoti ta pranon inshallah këtë dua, edhe s'ka problem namaz pse çan. Zoti ta pranon inshallah këtë namaz ya Rabb.